Në një marveshja për një komision, ku njëra palë ka më shumë forca, a nuk mendoni ju që nëse do të ketë një produkt të reformës më do të jetë si pas shies e shumicës? Po, të e e pa, është po, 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 e shumë e thjeshtë. Tani, pse ndryshoj le themi, drejtim, e nisi me ju, komisionin e reformë më zjedhore, tashmë duket se nuk ka produar produkt, i skadona fati në jo, 21 mars, dhe kalohet e kri themelimit. Pse u bëkë ju gjithë tani? Ja, po të them, duket që pjesa tjetër e themelimit, nuk ka pasur interes. Majoranca në pozicionin e vetë, e shpreur mm -hmm. kjo edhe nga Rama, mm -hmm. Rama ka thënë shpesh, ka thënë që në vjetora, po, në një nërë, ka thënë, këj komision nuk bënë, do shofë në qofë se do gjej vota andej këndej. Thënë kjo, kjo nuk është marveshje, kjo nuk është respektim i opozitës, pra i popullit opozitarë, kjo është pazarë. Pra të gjesh dhe të peshkosh deputet lartë e poshtë, majtës e djathës, kjo është pazar. Duke ditur këtu edhe sjelje e ramës historikisht në këto 10-12 vite, apo ja, gjithmonë ka gjetur gjepa se ku mund t'i gjej për të bërë ligje për interesin e vetë. Po, dhe kjo do t'i shenjë gjësë, të gjësë opozitës nuk intereson. Tani t'kalojmë në themel. Po, po, se përse, përse, përse më dhe kjo? Se kjo qëndrimi i majorancës ku në drejtëri themelimi tani, pse pikrish tani, sepse po të bësh një analiz të thjesht, komisionet po ngrien me ligjin e ndryshuar pavarësisht e rritë e milimi e ka kondestua po, në pra, gjukatën kështetuse dhe nuk ka marrë ndë përgjit. Që do të thot, pa, komisionet, që do të thot, i vendosin pikën bi, që do të thot, nga komisionet e timore, me ligjin e ramës, pra me regullit e ramës, po, nuk, pra. nuk është se do të hetojnë në një gjë, ndaj ramës. Po, ba, ja. po të regon e dhe diçka, që, që, që majoranca nuk është se ka ndryshuar diçka nga pozitata veta. Në fund fundit, Njim, është një e, e drejt, nuk është se ja kërkoj, e, është e drejt opozitës në komisione, majoranca i thotë, të kuptojmë i një gjë, unë nuk ja kërkoj majoranca, unë e di se që është Maqoranca. Unë e di se që është Edirama. Në këto 10-12 vite ka të reguar fare qarë. E kuptova. Atërë kasin pra rronë asë dhe medalis. nga regullat. Pyëtja tjetër, logjike është, po pse pjesa tjetër rritë Rritë me linë. Nuk ishte interes për listat e hapura. Nuk ishte interes që Shqipëria të bëhe një zonë elektorale, nuk ishte interes për votën e diasporës, ti marim e radhë ja për marrë këta të diasporës. Kjo ha debatë se shumë eksponent tonë jemi pro listave të hapura, votës diasporës. Një zonë elektorale jo, vetëm partijet demokratike zhjutare ka të bëgjurë. Ti marrë i me ratë, do tisha shumë i lundur nëse do më përmëndin në njërin prej që do të është po janë për njërën prej këtyre qështjet. Marrë i votën e diasporës? Një mëndjarë syshme do të është që po vota e diasporës, pra shqiptarët të cilët kanë ikur, sidomos në këto 10-15 vitet e fundit, me shumë gjasë janë njerës të cilët do të votonin opozitën dhe kjo është një interes i ngusht, i opozitës që si do të bënde që me vrap të ecte, dhe të bënde gjithë shka që, opozitë, që diaspora të votante. Së dyti, po është një detyrim kushtetues. Në një gjithë deputetet, 120 deputetet, kur shkojnë në ditë në parë në parlament, vendosin dorën e tyre mbi kushtetu, dhe kushtetu të athot në reshtat e partë dhe vetë, që të gjithë shqiptarët duhet të votojnë edhe ata të cilët janë jashtë. Së treti, ka dhe një vendim gjykatës kushtetuese, që ja vendos detyrim ma madje majorancës, e cila nuk do të ndryshoj asgjë, që të plotsoj votën e diasporës. Nuk arrit a kuptoj votën, ose qëndrimin e rritë e medimit. I bje, që nuk ka pasu interesin e shqiptarve, ja a votorin, abe, ka që thjesht. A i nëzën si kësë parë, do të kupton të këtë. E dyta, marim shqiprin një zonë, përse? E shkuptu për them, deputetin nga elektoratë, nga jo, jo, qytetarët. Jo, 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 nuk është e jo. Një version kundër. Jo, nuk është e po është fakti, pasaj versionëve po të fakti, po kush do. Me sistemi që kemi, që është sistemi 2008-ës, Shqipëria ndajet në 12 zona. Si pas mënyrës e shpërndarjes së mandateve, rezulton që partia socialiste, si partia më e madhe, është ajo e cila merë në mënyrë hileqare, përdo një fjalë në base jo të denjë kyllë, në gjasht mandate, i merë vetëm për shkak të po, po. sistemit. Po, po ju jap një të dhënë, edhe besoj dhe publiku dhe të kuptoj, në 2021, 2021, tre vjetë në parë, Partia Socialiste mori në rang po, në rang komptar, 28% të votave të shqiptarëve. A i gjithë mëndje, që di pak nga aritmetika, kuptojnë që ka marrë 28% të votave të shqiptarëve, duhet kede 28% të votave në parlament, të 120 ës pra diku të 67 apo 68 mandate. Rezultoj, që mori 73 mandate. Pra ka marrë 5 dheri një 6 mandate vetëm për efekt të sistemit. Të kujtoj dhe diçka tjetër këtu, e kujtoni rezultatin e lsi LSEIS, që mori 100.000 vota, po mori vetëm 3 mandate, e ishin pikërisht këto vota, mandate, që partive të vogla ju meren pa drejtsisht nga partit e mba. E kuptohet që partia socialiste ishte e interesuar, ajo që s'kuptohet unë është, po si ka mundësi, që një pjesë e opozitës, si i thot vetës opozit, si shërshëri themelimi, t'i krijoj komoditet Edi Ramës që të futet në gjdo zjedhe që do vinë, ato 2025-ës, të futet me një rezultat pa filluar zjedhjet, 6 me 0. Dhe dimë se që përdor e i, përdor atë më në thashtë në deklaratë. Sikur të mos i mjaftonin përdorimi administratës stetrore që ka bërë politike. Sikur të mos i mjafton të përdorimi bugjetit shtetit. Sikur të mos, mos i mjafton të bandat, shqitberja votës, patronajistët, media, financimi, e më radhë, i kryohen kushtet që t'i dhurohen që në start edhe 6 mandate e vetë një mundësi. Teorike dhe ligjore e mundshme do t'ishtë e që po Shqipëria të këtë jetë një zonë. Të pakëtën, të mos i ketë këto 6 mandate në gjep to, pa filuar. Pa. Pa. E dim fare mirë që do, do i përdor administratën, do përdorë bugjetin, e meralë, po kemi përdor, kemi ofruar ne dhe garanci shtesë që ta në i farë mënyrë të eliminonin këto fenomene të vendosura edhe në rekomandimet e ose për dhirit. Partia Socialista Majoranta ta... ka propozuar draftin përsa për këtë, këtë në zidor, po, kalon të kalon pjesi, e formën zjedorë? Ka dojmë të ka e pjesë, ka dojmë të ka e pjesë, të takimit me pjesë, ka e pjesë, do t'a them, mbajnë i mënd, po unë bajnë i mënd për tjetër që më thati, ose të jam kuriozë, për që e listave të hapura? Po, që është e listave të hapura duke që është thelbi, dhe është thelbi. Do të thonë që e para, të japësh në dorë gjdo shqiptari të drejten të përcaktoj se cili është përfajsusi i vetë. Si do thosë, të thotë se duke cikur është një fjalë këshu klishe. Jo, me këtë sistem të listave të hapura, ka rjera, ka rigja më saktë, e gjdo deputeti është e pasigur për të ardhmen, sepse ka një garë jo vetë mes partive politike, por dhe brënda partive politike, cili kandidat me një vot më tepër se kolegu vet, a i është deputeti. Ka që thjeshtë është si logjik. E pra, duket që kjo ishte thelbi dhe strofula ku flelepuri në fakt, sepse duket që shumica dërmuese e deputetve të ati parlamenti, hiqë përfajsus dhe partizë më gëtike, unë, pra ndaj dhe qova në këtu pes muaj më parë propozimin tonë, nuk duan të përbalen me njerëzit sepse vota njerëzve është dhe ajo që të nëshkon. E pra kjo është arsyja se përse unë e tha që është një pazar, është pazari 2008-ës, rama berisha në atë ko, që të mbajnë të mbyllur sistemin politik, që kryetarët përcaktojnë se kush do të duhet jetë lista e deputetve, pavarësisht se dëshira e publikut mund të jetë totalisht ndryshe, që eliminon për të duha është i edhe daljen e flukseve të reja politike që deformon sistemin zjëdornë. Mm -hmm. E pra, këto janë arsyet se përse e them sot, e do të ngelet me sa duket, si një nga faqet të palavdishme të historisë e parlamentit shqiptarë, që mbas 2008-ës, kur u anate mua, gjithë e kemi të nësë ka ngellur goj politikani apo analisti që ta gjej thelbin e problemi të mos funksionimit të sistemit politikë Shqipëri nga marvesha 2008-ës, nga 2008-a, 2024, shumë vite, mo. Dhe kjo është momenti sot, ku gjithë se cili, vetëm për hirë të deformimit të ndogë të ghanit, do duhet kërkon të esesbën shkallmimin e sistemit politik të 2008-ës, të heqës nga dy duar dhe lënis në dorë shqiptarve. Tu e nërsujet se përse që e quajta apazard. Ju më thatë që kam dëgjuar njerëz ose deputet që thonë listat e thonë listat e hapura nuk po, po, me rezulton, rezulton, po, po. rezulton asë një. Nëse do të ishte, edhe majoranca thot duhet bëj reformën gjendore, por sipas jush nuk do ta bëhet apo jo. Sepse, sepse ja po ju jo them, me që e sollut këtu, me që ju jo them, dy nga çështet e para që do duheshin marr në shqyrtim, do të ishin dy çështje të cilat janë vinsi si detyrim në tryezën e Komisionit të reformës për vendime të gjykatës kushtetuese. Apo ja. Po, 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 patjetër. Ka krijuar boshllik lidhur me votën e diasporës, ka krijuar boshllik lidhur me qështin e shpërndarjes mandatit. Pra, liste hapur, liste në byllur. Kjo ishte dilema. Për të duja këto qështje, nuk ka pasur as një propozim nga ana e përfajsuese të partijës socialiste. Në komision, jo e jo, mm -hmm. po as në grupin e ekspertëve teknikë. Ka thënë për këto dy qështje, zero. Ma dhe, dhe për qështje të tjera teknike të rekomandimit të osobeo të irit, nuk pati as një rekomandim. Ah, pati një në faktë dhe keni vënë rebesoj, të shkruar, që është kërkuar që të ndryshojt madje dhe ligjit dhe kriminalizimit. Po, që do të thotë e gjitha jo histori e madhe politike brënda Shqipëris, por edhe për masave nërgëmtare. Pra për të larguar njerëzit e dënuar, të hetuar brënda apo jashtë nga politika, pra që tentonte dhe në farmase ja rriti, po jo plotësisht, në përmjet ligjit të dekriminalizimit, të mbyllet pra të hapen dhe njërë dyert e parlamentit dhe të politikës dhe të pushtetit vendor, për njërës të dënuar, për njërës të cilët kanë vepra penale të vrasive, të trafikimit, të vrasis mive, të trafikimit të, vrasive, të trafikimit lëndve narkotike, të korupcionit, mm -hmm. e më radhë, pra të hapen dyert e njërë të futët për sëri balta dhe lumi në politikë. Ju e kuptoni fare mirë dhe kush tjetër kuptoni se sa dramatike është Ky rezultat apo ky dështim i reformës zjedore. Ne i qua në tona, në lirë, edhe si një lojt detyrimi politik dhe moral nda i publikut shqiptarë dhe për të reguar seriositetin, kush do tjetër i cili refuzoi, e dështoi, apo ndimoj në këtë dështim, do duhet në baj për gjithsine vetë morale dhe publike në këtë mesë.